Këtë sezon turistik, Birditi i Durrësit dhe ai i Golemit po përballet me mungesën e pushuesve tradicional, që janë ata të Malit të Zi, Maqedonisë dhe Kosovës. Operatorët turistik, të cilët ushtrojnë aktivitetin e tyre përgjatë vijës bregdetare, tregojnë se këtë vit, thuajse gjysma e pushuesve tradicional e kanë braktisur Durrësin. Teksa ndodhen në kulmin e sezonit turistik, me sy të lirë mund të shohësh për një perimetër shumë të gjatë çadra të mbydhura dhe shazonë të boshatisura. Pushuesit nga Kosova dhe Maqedonia shprehen se janë të kënaqur me kushtet që kanë gjetur dhe u bëjnë thirrje bashkëkombësave të tyre të frekuentojnë bregdetin e Durrësit dhe të Golemit, të cilët konsiderohen perlat e Adriatikut. Që tri vitet e fundit i kaloj pushimet këtu në Shqipëri, jam i kënaqur, temperaturat e mira, zallin pëlqen, nuk ka frym, dhe shumë mirë kaloj, çmimet janë për neve nga diaspora që vina janë nivel, kalojnë a bukur. Edhe ju kishna lutë qithë bashkatetarëve të mi, që ti kalojnë pushimet Shqipëri. Na jena shumë të lumtur edhe jena të kënaqur, shke Durrësi si vjeto shumë i pastor i mirë me temperaturë, ujë i mirë 25 gradë, 26, çmimet janë me nivo, dvolit shumë, shumë të mirë, shka si kime as Maqedonia, as në Kosovë, jena të kënaqur, jena të lumtur. Qiteti Durrësit është shumë i bukur, por rini mramje me dal. Po, u kisha 3 vjetë se unë jetoj në Itali, dhe kisha parat, kur ishe parat 3 vjetë, nuk ishe kaq bukur mi fjallë si është 3 vjetë. Edhe bë përshtypi shumë, se ka shumë pastërti, ka qetësi, ujti është i pastër, jenë kushte më të mira këtë vit. Edhe them se mund të shofin gjithë mi fjallë të bukuri këtu edhe mund të vinë, bëjnë pushimet. Teksa pushuesit, kosovarët dhe maqedonasit u bëjnë thirrje bashkëkombësave të tyre për të frekuentuar bregdetin e Durrësit dhe të Golemit dhe t'i lënë shpenzimet e tyre këtu. Situata në drejtim të infrastrukturës lë për të dëshiruar, ndërkohë që plazhi i Golemit të jepë shtypin e një plazhi elitar. E kundërta ndodhet me bregdetin e Durrësit që nis nga ura e Dajlanit e deri tek përroj i Agajit.